Të gjithë e njohim Elon Musk, e dim që nga një anë ka ide gjeniale dhe revolucionare, por nga anë atitur edhe disa ide të cilat deri diku mund t'jen pak të çmendura. Së fundmi, Elon Musk në Twitter ka shkruar një status ku synon që brenda 2050-s të dërgoj 1 milion njerëz në planetin Mars. Dhe kjo që do të bëhet e mundur nëpërmjet anijeve kozmike të cilat ai është duke i zhvilluar në jug të Texasit, pra në Amerikë, nëpërmjet kompanisë së tij SpaceX. Elon Musk ka thënë që brenda një viti dëshiron që të krijojë 100 anije kozmike dhe brenda një dekade, pra brenda një 10 vjeçari, ai dëshiron që të krijojë 1000 të tilla. Këto anije kozmike do të jenë të gjata 118 metra, do të jenë me një strukturë super të sigurt. Por e vetmja gjë e cila mund të jetë pak a shumë negative për njerëzit e thjeshtë, është fakti që një lançim i vetëm, pra një rrugë për në planetin Mars, do të kushtojë 2 milion dollar. Gjë që sigurisht është shumë për njerëzit e thjeshtë. Por kemi lajme të mira nga Elon Musk, pasi ka deklaruar që në rast se ka njerëz të cilët duan ta bëjnë këtë udhtim, por nuk e kanë mundësinë monetare për ta bërë, atëherë mund të arrijë një marrëveshje për ta paguajtur këtë udhëtim. Me këste, ai pretendon që brenda viteve kur anijet kozmike të jenë gati për lançim, të dërgojë njerëz çdo ditë, pra do të përdoren këto anije kozmike sikur të ishin urban dhe stacione autobusi rrugëve të Tiranës. Dhe për gjithë ata që ndoshta i duken shumë 2 milion dollar për të vizituar planetin Mars, Elon Musk ka deklaruar gjithashtu që shumë shpejt do të hapen edhe vende pune në planetin e kuq.